Faleminderit shumë, doktor, që faleminderit shumë, doktor, që gjetë kohë që për të përshëndetur këtë aktivitet lidhjes demokratike të gruas me mbështetjen e fondacionit Jal Jarmarson. Unë do doja në qofse ndo një zonjë ka ndo një pytje për doktorin, qofse ka ndo një diskutim, vetëm pak minuta, doktorin, qofse keni me ne. Atëherë, kush, cila zonjë do... Do fjallëm për të përpytje beta? Beta? Alta? Përshëndetje doktor dhe faleminderit që ishit pjesë e këtij takimi të kaq të frytshëm për ne, po prania juaj dha peshën që i takon takimit ton. Faleminderit dhe për vlerën që na that për rëndësinë tonë në zgjedhje. Pyetja që unë kisha dhe besoj e kanë të gjitha zonjat, jam e sigurt që ne të gjithë së bashku do ja dalim. Do ja dalim edhe pse vazhdon të jetë situata e turbullt. Na jep një shpresë të lutem që sa më shpejt do dilni, se prania juaj fizike rrit goxha shumë atë ndjesin dhe efektin ton në punën e së përditshmes. Dhe dyta, unë emër të grave dhe vajzave, jo vetëm që janë këtu, jo vetëm këshilltare, kryetare të lidhjeve demokratike në rrethe, u premtoj se të gjitha së bashku ne do të ngrem të gjitha forcat për të dalë kundra kësaj diktature dhe për të dhënë besimin. Ne kemi nevojë vetëm për rritjen e besimit, ai na mungon. Rritjen e besimit gjitha së bashku dhe jam e sigurt që në 2025 ne do t'ja dalim. Doktor, neve ju duam fizikisht pranë, se mëndërisht jeni totalisht me ne. Ju falenderojmë. Shumë faleminderit Alta për komentin për ndërhyrjen. Ju, si që është e qartë, këtu është vendosur një regjim diktatorial, i cili nuk është një diktaturë komuniste, naziste apo teokratike, por, si që thotë, Samuel Huntington, në studimin e tij për diktaturat, është një diktaturë e bandave. Dhe sipas këtij historiani të shquar, studiuesi të madh, diktatura e bandave është forma më e keqe e diktaturave, sepse nuk njeh asnjë rregull, asnjë ligj. Dhe kjo faktohet çdo ditë në Shqipëri. Mirë po, ne përballemi me një vështërsi, e kam theksuar, theksoj përsëri, sepse një pjesë e madhe e popullatës në Shqipëri kanë kujtesë klishen e diktaturës komuniste, me yll të kuq, drapër që kanë kampe për qëndrimi e tjerë. Pjesa tjetër, nga 90-të e këtej, nuk e njohin dhe nuk din që është diktatura. Dhe së fundi, Europa, një forma të ndryshme diktaturash, por nuk ka njohur kur narkodiktaturë. Dhe kjo ka vështërsuar shumë betejën tonë. E kanë të vështirë ta imagjinojnë se si një piktori dështuar si Edi Rama të mos respektoj asnjë parim, por të vendos të marrë mandat në 4 duke burgosur një lloj dhe më keq se Sajedi i Tunizis të gjithë kundërshtarët politikë.
Kjo e vështërson shumë punën, e ka vështërsuar shumë punën tonë, por përsëri një ndryshim ekziston, edhe ky ndryshim po thellohet. Miqtan të kahershëm kanë treguar interes për zhvillimet në Shqipëri. Dy rezolutat e miratuara janë një radiografi autentike e realitetit shqiptar. Natyrisht, beteja me diktaturën është një betejë e vështirë. Por ajo që ka rëndësi është që ne kur të mos dorëzohemi, sepse diktaturat të ardhme nuk kanë. Nuk kanë. Dhe kjo diktaturë do arkivohet dora dorës në mënyrë të pashmangshme. Faleminderit.